Krosimi, topi është i lartë, dhe Edon Hasani, 1-0, Edon Hasani, 6 minuta lojë. Falë një tjetërit, Iman Liga kërkon afsiren, Gjuan, dragon bejtë dhe më pas Edon Hasani, 0-2, Edon Hasani, ndërkohë shëmtë mundësi goditja barazon skuadra e Vllaznis ka barazuar rezultatin skuadra shkodrane shpikrisht e Edon Hasani I cili vendos para speshën Hasani Pa kërru nga pas Hasani, godet dhe shënon, barazon Kuksi, Edon Hasani. Hasani
Edon Hasani për balë i vjo mikës. Nisët Hasani, vjen goditja dhe ka realizuar Edon Hasani. Pasim për Bornegovic, kuna zonës, njët Bornegovic në kronë tjetër dhe Edon Hasani realizon dhe golin e tretë. Hasani. Rosimi në shtut parë këtë top dash të fundin e rjetës. 1-0. Është Edon Hasanit goli. Është për të mbarë shembull lëvizja e Hasanit. Në zonë, Marku e largon topin Hasani, kjo goditje është 1-0. Edon Hasani, një super gol, nuk feston. Një ditë Pero Peç ka ulur në qendër por Edon Hasani goditja dhe parasot skuadra e Kuksit. Fantastik goli Edon Hasani. Spektakël i vërtetë ylli. Spektakël në Qemal Stafa. Si mund mbyllën ndryshe pjesa e parë pa spektaklin e radhës. Fantastik Edon Hasani. Një goditje impresionuese.
salute Poitiers and then Anjou. The Roses War, the Hundred Years, through battlefields of blood and tears, from Bosworth Field to Point du Hoc, Stalingrad and the Siege of York. The bloody turf of Gallipoli had no effect on the killing spree.